ma se co caccia sto te sco e genia di cica per il suo cinton se cica te mia va là non chi antem sune me basse fos si anse fos vallai dai un jam tu menu che ingianec kur s'kam jam majt kraun ati qeni që i ka për balate. O valoj, me dit që pa martu mes, se që atje ku po thot që a idioti më martu, kur nuk martu në. Ka dal se qëfar gjoke ke pagu e ti që s'po s'ka një kur unë? S'ka bre burë punë e jarat, mire me ara, hajtë më së mirë me punë të mija, se unë e punëve të mija ju dalë rrëth vetë. Po, dhe sa a i ka feju 2,000, pa izin e nanës dhe vetë, dhe shme lofet mijës, a i punë ati po dhjetë. Ju heq më së mërzitni, as më së fëllni, unë e kry e flasë me këtë pisë. Me bo me shku menja, njëgjës, më bo gryja jem. O pasha zotin, në mraf men, në i kun për atë farë sinonin, që në bofësha. Për me ta falë gjokun, Idrizi mi ka bo për ajë qikat, edhe ma ka bojnë i spa të arën. Kutrën, ishe vesh ty që ta qafira brehem një perenisi, kofë. Valo, Inge, ma shumë s'pëdi që ka me thonë veç, lumi ati që farësi ka shki. E që ka lipëni me ti me folë, me ta pa folë njerë me mu? Idris, unë me ty njerë i mi marë vesh, na. Po i mu të rehem vesh me nëje pak, bre, ti kishë ardhë mërzi, apo me nënë që na kishë lonë me undo, me hitës na vetë. O, hajtë dhe bekunot, se... Kër të më thirë ti, i dek në gjumë më konë qërë në tapë, se e ki zonin fekshëm. Ja, Idris Begu, ja. Ukin majën të rishtonde. Ska qka vyën nuki, të motra jenë. Që t'jo në zonën pore me njo, se të ndrum dhe par lofe, pa lidhje tani ma. Qëfar lofe më rëndrut? Pse s'po martohesh me mu edhe... Idiot, idiot! U ardhë koha që mua betët e udhve s'po pinu i mo. E atër, te edhe barut i mirë se ka me na udash kogja fortë.